Shikues të nderuar, vjojmë të jemi drejt për së drejti në hapësirën MCN Informacion për të folur tashmë për emocionet bukura të cilat i dhuron kombëtarja shqiptare. Jam në studio me kolegun Gerti Çarçani. Mirë se erdhe Gerti, nesër kombëtarja e Shqipërisë pas fitores me Ukrainën në Prag do të përballet me Gjeorgjin në Air Albania, ndeshje e vlefshme për Ligën e Kombeve. Si e shihni ju ndeshjen e ditës së nesërme? Shqipëria shihet favorite përballë Gjeorgjisë? Natyrisht. Shifrat, përshëndetje. Sa mena shifrat, statistikat janë kokëforte, Gjeorgjia nuk ka fituar kur në Shqipëri dhe ne nuk kemi fituar asnjëherë në Gjeorgji, por letë themi shorti grupit na vuri për balë tre skuadra, një prej cilave kaluam për te priqëpërive, Ukrajinën, Gjeorgjin dhe Republikën Çeke, të treja pjesëmarrëse në Europian, së bashku me ne, pra janë katër skuadra që vinë nga Europiani i Gjermanisë, që vetëm pak muaj më për para, le të themi tërboj shqiptarët në aspektin e prezencës atje. Për te priqëpërive ritheksoj, fitojmë me Ukrajinën nga i përmbysje, nesër Gjeorgjia është test shumë i vështirë, por as pak i pamundur, naturisht me stadiumin në djenin time që do tjetë imbushur plot, shqiptarët vjojnë të tërbohen në pjesën e tyre për të kërkuar... Të vjojnë emocioni europiane si shduke? Jo, të tërbohen, këtu e kisha për të tentuar një bilet, po aq janë vendet, me gjithë dhe kjo është histori tjetër, dhe në shëqiroj gjithmonë. Mundësit janë, skuadra është, kritikat nuk mungojnë asnjëherë për irës vërtetës, ne fituam vërtet në Prag me Ukrajinën, probleme kishte, janë të natyrshme, por rezultati pozitiv mbulon çdo gjë, dhe në një lloj mënyre i takon pjesës, i takon Silvinios, që edhe u kryqëzua shumë për faktin e listës që në fillim, sa i përket edhe lojtarëve që mori, po në fund të ditës nisim këto eliminatore në Ligën e Kombeve me 3 pikë, nesër Gjeorgjia. Mos haroj muajin e ardhshëm, kemi dy transferta, shkojmë përsëri në Çeki për këtë radhë me vendasit me Çekët dhe shkojmë njëherë në Gjeorgji. Një fitore nesër do të na bënte më komod, por edhe një pikë do të ishte po kaq komode. Le të themi që është një grup i mirë, është një skuadër që ekipi kombëtar i futbollit duket që nuk është fort e thjeshtë ta kalosh skuadrën shqiptare. Kjo jo vetëm nga ndeshjet e europianit, se ndeshjet e europianit kishin përballë le të themi potencialet të mëdha si Italia, Spanja, Kroacia, dhe një lloj mënyre, po është një skuadër që merret seriozisht, sepse janë lojtarë që luajnë jashtë, nuk është produkt i kampionatit shqiptar, për isë vërtetës, janë lojtarë që luajnë jashtë, luajnë në për ligat ndryshme, dhe jo rastësisht përmbysja me Ukrajinën mund të shprehet si një, le të themi, forcë personaliteti. Gabime pa fundë, mbrojtja futuj, gjithsesi, edhe pse mungon të Gjimshiti, mungon mbroja i dëmtuar, për sëri skuadra përfaqësuese i ka potencialet, shojmë nesër Gjeorgjin që e likuidoi Republikën Çeke për para pak ditve, vetëm në pak minuta shënoi 3 gola, një e kishë shënuar pjesën e parë, një 4, me një rezultat që prodhon frikë për irës vërtetës. Me gjitha të, përveç kombëtarës shqiptare, po ashtu do të flasim edhe për skuadrën e Kosovës, do nga bashkohet edhe një kolegë nga Kosova, apo jo, që e kemi knajsin, ta kemi tani në lidhje të drejt për drejt. Përshëndetje. Përshëndetje, Ndrec, besojnë andjek. Të kërkojmë, me gjitha të do mundohem me Samenën, edhe pse po ja rëmbej pak minutat, si moderatori qëndrore, të kërkojnë ndje se shkëpus Kosova po fiton aktualisht në Kipro. Me gjitha të, qarë ka ndodhur, kanë qënë dit aktives në Kosovë, le të themi dit që janë referuar një skandali me disa lojtarë, pasaj është përgënjështruar, më pas federata i ka përjashtuar, qa ka ndodhur realisht në Kosovë? Po, Gerti, përshëndetje edhe njerë për ju në studio, natërësht e Kosova, po këtë probleme si brenda fushë, zelë edhe janë, në fakt, Federata Futbolit të Kosovës pasë humbje 0-3 ndaj Rumanis, që ka është punisi me selektorin e ri, me humbje, mori një vendim që të preashtoj 3 futbolist të donë Zhegrovën, Florent Moslija dhe Aro Muric, pasë të njëjtit si pasë Federatës Futbolit të Kosovës kanë frekuentuar një lokal të natës këtu në krytë qytetën në Prishtinë për çka të nesërmit në mëngjes me një arfota dhe Federata në bashkë koordinim kanë vendosur që ata të preashtojnë nga ky grumbullim.
për gjë për të cilën tashmë se çfarë do të ndonë në vazhdim federata ka bërë ditën se një gjë të tillë do të merr vendim komiteti ekzekutiv i Federatës së Futbollit të Kosovës në mbledhjen e radhës së qytetit më njëherë pas këtij grumbullimi. Pra Kosova për momentin është duke fituar 2-0 ndaj Çiprës, pra natyrisht është vetëm pjesa e parë drejt fundit, por problemet tek Kosova natyrisht që ndodhen edhe para grumbullimit ku kishte probleme me fushën se ku do të shlojë kjo ndeshje. Futbollistët që aty filluan kanë probleme me federatën e cila si duket ka keq menaxhuar stadiumin Fadelbukri fushën, pra nuk ka qenë gatshme për të luajtur për çka futbollistët kanë pasur ankesat e tyre dhe pastaj përveç futbollistëve natyrisht që ka pasur reagime të shumta edhe të opinionit kosovar për mënyrën se si federata e futbollit tek Kosova Kosovës natyrisht nuk ka arritur në asnjë mënyrë ta menaxhojë stadiumin Fadelbukri ku pati reagime të shumta. Pastaj ndodhen të gjitha këto dhe natyrisht mes të gjitha këtyre ndodhive padyshim që duhet cekur edhe Federata e Futbollit të Kosovës, zërat e brendshëm nuk arriti të menaxhojë aq mirë sa duhet për çka edhe lindi ose plasi ky skandal nëse mund ta quaj kështu për çka po vazhdon. Nëse më lejon të ndërpres duke mbetur te kjo se bëhet fjalë për çështje disiplinore, a e ka dënuar opinioni mediatik atje, opinioni teknik, zërat teknik dhe te studio juaj, madje ju sot do jeni prapë në transmetim, apo edhe në studio të tjera, e ka dënuar një gjest të tillë të lojtarëve për pos faktit të qasjes federatës që i ka pezulluar përkohësisht dhe do t'i dënojë komiteti ekzekutiv. Po këtu kemi të bëjmë me një thyerje disiplinore, të paktën unë kshu e përkthej këtej nga Tirana. A e ka dënuar opinioni mediatik atje dhe opinioni teknik veprimin e lojtarëve? Po pa tjetër që kanë dënuar veprimin e futbolistëve, por lind pytja pse futbolistët kanë përgënjështruar Federatën e Futbolit të Kosovës një yltësi Edon Zhegrova, pastaj portierin Aron Moric kanë përmes reagimeve të tyre në rrjetet sociale kanë thënë se këtu janë vetëm kafe të llafeve, pastaj janë shkrepur disa fotografi të cilat nuk shihen mira, kanë qenë futbollistët në fjalë në atë lokal të natës në përshtim, pra akoma nuk ka fakte, por gjithsesi nëse nisim nga parimi ne duhet besuar Federatës së Futbollit të Kosovës, pasi në retorikën edhe nga kaluara ka ndodhur gjëra të tilla për çka sot Kosova nuk ka asnjë rezultat kur bëhet fjalë tek përfaqësuesja, pra asnjë kualifikim në evropian, asnjë botëror, të gjitha ndeshjet e fundit kanë qenë thjesht të dështuara në paraqitjen e fushë, pra kur jemi tek ndeshja e fundit me Rumaninë, gjetën se keni pasur rastin ta ndjekni, ka qenë një skandal për të cilin ka pasur reagim të ashpër në Kosovë, pasi futbollistët nuk kanë pasur dëshirë, grind, pasion të luajnë për fanellën Dardane, për çka pastaj shpërtheu edhe skandali. Gjithsesi opinioni publik në Kosovë ka një pyetje që të cilën dëshiron ta bëjnë atë drejtuar gjithmonë Federatës së Futbollit të Kosovës se a ka ndodhur këtu edhe në të kaluarën për çka ne nuk kemi pasur rezultate, por nëse tashmë Federata e Futbollit dhe tashmë selektori i ri Foda dëshiron të ketë dorën e hekur, natyrisht opinioni kosovar do ta dënojë dhe do t'i rri gjithmonë në mbështetje selektorit Foda, jo vetëm për futbollistë, por nëse është nevojë edhe futbollistët e tjerë të marrën masa disiplinore, të cilët natyrisht në çdo grumbullim qoftë në Kosovë, Shqipëri, natyrisht nuk duhet shkelur kur është fjala tek grumbullimi, sepse të veshësh fanelen si të Shqipërisë, pastaj si të Kosovës, ka një rregullor të cilën duhet të respektuar të gjithë, pavarësisht a je yll i Lillit apo i Real Madridit. Kur vjet tek Kosova, natyrisht duhet të respektuar atë se çfarë ka thënë Foda në fillim, se të gjithë duhet jemi të barabartë. Por dilema më e madhe e opinionit tonë në Kosovë është se çfarë ka ndodhur në të kaluarën dhe a ka qenë federata transparente në të kaluarën duke parë dështimet që ka ndodhur tek Kosova, por që tashmë ne do të bëhemi korrekt, do të presim edhe një përgjigje nga Edon Zhegrova dhe Aron Moric, të cilët në reagimet e tyre duhet sekur. Aron Moric ka thënë se federata për shkak të keq menaxhimit të tyre po mohon të fajt në le neve. Pra këtu tek opinioni kosovar përsëri ka dilema se çfarë në të vërtetë po ndodh në përfaqësuesin e Kosovës. Se me qënë se unë e rëmë kombetare, pesh ku marë kritika nga Shqipëria pëse kombetare, por që se nga kam betë dhe natërështë ne kemi një kombetare, një kombë për Shqipërin dhe Kosovë është vlaj vogël, Shqipëria vlaj ma. Mirë, ndresë unë falenderoj, të kërkoj ndjesë që të shkëputa pak minuta nga ndeshja, edhe të bësh gati dhe për duelin e fort, apo duelin mes nervave që ke si për era, që më shumë ku luan kombëtaria Kosovës. Falemderit nga Tirana. Ishim pikrisht me kolegun Andres Gjonaj, është dhe moderator televiziv në Kosovë, një histori sa mena e cila
le të themi Kosova po fiton aktualisht në Zvicër. Jemi në minutat e fundit fare. Jo, jemi në sekondat e fundit. Po fiton në Zvicër, nuk dua të të marrë kohë dhe sikundër e thash, në për situata të tilla humbja gjithmonë mbyll, suksesi i mbyll ca plag. Edhe pse kjo ka marrë traj të madhe çështja e penalizimit lojtarëve, por mbi të gjitha, le të themi thyrja disiplinore prevalon më shumë se sa një rezultat i momentit. Unë të falenderoj Çarçani që të kisha në studio. Ishte e kënaqësi. Besoj që do të jemi shpesh të pas ditë. Po, patjetër.